Ka marrë dita kur ti ke me i pa të du shkatru për balë syve tuj, shumë gjana që ke ndërtu e tjertë ka ndërtu. Varet për i teje që si ki me reagu, kjo se ki pas një lidhje te për të fort e të fiksu me mas tyne, ka me të qartë shpirti e zemra ka mu prish në thësi. Por kjo se me të vërtet nuk e ke lidhë jetën tane për to e për ty është mërëna normalis me po një këtë gjendje, atjerë kemë mërit me kuptu se ajo që është e rëndësishme në jetë e që duhet me të vërtet me ndërtu njëri, është gjithçka që ka bazë dashnin. Se po nuk pat bazë dashnin, atjerë gjdo gjo metet vetëm një dështim e marim shkatrus. Kështu pra ndërto, gjdo gjo që ka bazë dashnin, sepse po ndërtu e po u bazu gjdo gjo të dashnia, ka me ditë me te kaluë dhe të keqen e vdekjes, edhe shkatrimin e saj.